Imazhja SPA-k i pëlqyeshëm që kablot e shumët që varen në rrugëve të Durrësit, me sa duket nuk përbën arsye të mjaftueshme për disiplinimin dhe futjen e tyre në tokë. Ky fenomen nuk ka të bëjë vetëm me kablot e vjetra të disa viteve më parë, ku e vetmja rrugë për shtrimin e tyre ishte lidhja ajrore nga shtylla më shtyllë, apo edhe nga pema më pemë. Numri dhe sasia e tyre sa vjen dhe shtohet, dhe tani problemi nuk është më i kufizuar vetëm tek pamja që ata krijojnë si rrjeta merimangash mbi kokat e njerëzve. Aktualisht, kablot e shumët përbëjnë edhe rrezik për kalimtarët. Teksa shtrihen nga njëri cepi rrugës në cepin tjetër, kablot shpesh kalojnë edhe mbi rrugë. Në këtë mënyrë ata bëhen pengesë për lëvizjen e automjeteve. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur kamionet apo automjetet e llojeve të tjera kanë kuputur kablot duke i lënë ato rrugëve. Fakti se ato nuk janë kablo të energjisë elektrike nuk përbën arsye të mjaftueshme për të thënë se ato nuk janë të rrezikshme. Aktualisht, thuajse të gjitha format e komunikimit telefonik dhe të gjitha shërbimet e shpërndarjes së sinjalit televiziv bëhen nëpërmjet kablove, dhe të gjitha ato fluturojnë mbi kokat tona. Kjo nuk ndodh vetëm në lagjet periferike, apo në ato zona ku nuk ka patur investime publike në rrugë, por fenomeni është i pranishëm edhe në zonat pranë qendrës, ku rrugët janë shtruar e rishtruar disa herë dhe kablot asnjëherë nuk u futën në tokë. Në disa vende ato janë shtuar aq shumë sa shtyllat janë shtrembëruar nga pesha, dhe rreziku në këtë rast nuk është thjesht këputja e ndonjë kabli. Ky fenomen ekziston prej vitesh, ndërkohë që po prej vitesh mungon edhe zgjidhja e tij.